Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Një viktim dhe 16 raste të reja janë shënuar në 24 orët e fundit në vendin ton nga koronavirusi, duke çuar kështu numrin e të prekurve në 377, ndërsa jetët e humbura janë 22. Viktima e fundit ishte një 90 vjeçar i shtruar prej 5 ditësh në spitalin infektiv, i cili kishte edhe sëmundje të tjera shoqëruese. Tirana, Shkodra, Durrësi dhe Hasi po shënojnë në rritje të madhe të prekurve. 73 persona po marrin ndihmë mjekësore në 2 spitalet Covid në Tiranë. 11 janë në gjendje të rëndë në terapi intensive. Rritje ka shënuar edhe numri i të shëruarve. 40 mjek rezultojnë të prekur nga koronavirus, por 21 prej tyre janë shëruar. Kryeministri Edi Rama tha ditën e djeshme se qytetarët të cilët janë bllokuar në Kapshticë do duhet që të kthehen në Greqi pasi aty janë në rezidencë. Ai ka paralajmëruar edhe lehtësim të lëvizjes për qytetarët dhe gjithashtu për aktivitete tregtare, teksa ka paralajmëruar masa të forta gjithashtu për shkelësit. Kryeministri Edi Rama ju ka dhënë përgjigje të prerë kërkesave të qytetarëve që prej disa ditësh qëndrojnë në pikën kufitare të Kapshticës dhe po ndalohen të hyjnë në vend. Sipas tij, të gjithë ata janë rezident në Greqi, ndaj dhe hyrja në Shqipëri do të jetë ndaluar. Në kufirin e Kapshticës kemi 19 makina, janë banor rezident në Greqi. Ardhja në Shqipëri sot nga shqiptar rezident në vende të tjera është e pajustifikueshme. Kush do të vi në kufi toksor me dokumenta rezidence në vende të tjera nuk do lejohet në asnjë rast dhe për asnjë arsye. Dhe duke nisur nga 24 orët e ardhshme, në të gjitha pikat kufitare me Greqinë nuk do të lejohet të kalojë asnjë shtetas shqiptar që figuron se është rezident në shtetin fqinj. Ndërkohë të tjerët që kanë një arsye të vlefshme për t'u kthyer, për 14 ditë do të karantinohen në hotele afër pikave kufitare, duke i mbuluar vetë të gjitha shpenzimet. Kjo është në fakt karantina, izolim i plot në një strukturë ku s'ke kontakt fizik me tjerët. Rama e sheh këtë si të vetme zgjidhje në këtë situatë, ku çdo kush është një burim potencial infektimi nga koronavirusi. Ndaj je përgjigje dhe ish kryeministrit Berisha, që sipas tij po e përdor këtë situatë për të bërë politik. Sali Berisha ka vetëm një synim. Si të rishkatrojë edhe një herë Shqipërinë për llogaritë e tij alucinante. E solla këtu këtë emër si zanafillën e një procesi skandalos. Në këtë rast nuk është thjesht nxitje rëmuje, në këtë rast është nxitje e zinxhirit të vdekjeve. Kryeministri ka bërë publike dhe projekcionet që ishin hartuar në fillim të marsit, kur u shënua dhe rasti i parë në vendin ton, dhe për fat mirë të dhënat aktuale janë larg këtyre pritshmërive, thot ai. Nëse ne nuk do të kishim marrë masa, sot do të kishim, shikoni këtu, do të kishim numëruar as më shumë as më pak, po 286 të vdekur. Me projekcionin ton mesatar, për llogaritja ishte 45 vdekur. Kryeministri ka zbuluar dhe disa nga lehtësimet që pritet të bëhen në ditët në vijim, sa i takon lëvizjes së qytetarëve, por dhe hapjes së bizneseve. Por sipas tij, ata që do të rezultojnë në shkelje, rrezikojnë deri burg. Çdo kush që thyen rregullin, çdo kush që thyen ligjin, në kushtet ku lehtësohen masat, të ndëshkohet shumë fort, sepse lehtësimi i masave mund të sjellë dhe relaksim në sjellje dhe kjo do të ishte pastaj hapja rrugës për katastrofë. Në mbledhjen e kësaj të hënë, qeveria ka miratuar dhe vendimin për shpërndarjen e pagave të luftës, siç e quan Rama, për afro 9500 punojësit e parë që përfitojnë. Ndërsa në skem do të përfshihen brenda 15 prillit dhe bizneset e vogla, që edhe pse janë të hapura, nuk kanë punë. Mesazh ka dhe për Lulzim Bashën. Si mundet të sulmohen ata të cilët punojnë me stresin më të madh sot, që janë ekspertë e shkëlqyer të komitetit ekspertëve, si persona që fliskan atë që ju thot kryeministri. Jo më Lulzim. Unë them atë që më thonë ata, e përsëris përmendesh. Dhe është koha që të kontribosh, të kontriboni dhe të kontribuojmë bashkarisht për ta fituar këtë luftë. Në një intervistë për televizionin Klan, ish kryeministri Sali Berisha e ka konsideruar si një krim kundër njerëzimit atë që po ndodh me qytetarët e bllokuar në Kapshticë. Sipas Berishës, zgjidhja më e mirë do të ishte karantinimi i tyre në një bazë ushtarake.
Sali Berisha e cilëson si krim kundër njerëzimit dhe shkelje të drejtave të njeriut, mos lejimin e shqiptarëve në pikat kufitare me Greqinë. Në intervistë me Skype për televizionin Klan, kryeministri heq një paralele me situatës së emigrantëve që kanë ngelur në kufi prej disa ditësh dhe futjes së shqiptarëve në ambasada në vitet 90. Ka vend në botë përveç Koreas Veriut mbase që ka mbyllur dyrë shtetasve të vet. Edi Rama ka konceptuar në Shqipërinë çiflik të kolegëve. Ftoi të gjithë shqiptarët që ky nuk i lejon të futen. Komisionit të OKB-s për të drejtat e njeriut, gjykatës së Hagës, të dorëzojnë dosjet për këtë krim të çdo lloj imagjinate. Por si do të vepronte Sali Berisha nëse do të ishte i ulur në karrigen e kryeministrit? Pa diskutim, do të dërgoja mjetet, ti mirja dhe ti vendosja në një bazë ushtarake, karantinë të plot, gjersa të kalonte periudha e inkubacionit, por kur nuk mund të mendoj të la qytetarë shqiptarë të flenë ditë e natë në Kapshtic. Ai është rahat, komfort në sarajet e Surrenit, bën dhe yoga. Berisha kritikon ashpër masat e marra për përballimin e pandemisë globale dhe akuzon qeverinë se po ndjek një strategji që synon të fshehë numrat e vërtet të rasteve të prekura apo jetëve të humbura. Duke përjashtuar izolimin, karantinën dhe distancimin social në mënyrë absolute, që të gjitha tjerat janë në kundërshtim flagrant me direktivën e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Motoja kryesore sot dhe ligji ndërkombëtar është testim. Edi Rama kufizon në maksimum testimin apo e përdor vetëm me urdhër të tij vetëm për diagnozë, sepse don që epidemia të duket sa më e vogël në Shqipëri dhe të mos njihen për masat e saj. Kritika ka dhe për paketën financiare të qeverisë. Sipas tij, në skem duhet të ishin përfshirë më shumë familje të prekura. Një hipokrizi nga në të dhimbshmet. Në qoftë se është fjala për rroga, sot janë mbi 700.000 shqiptarë që duhet të garantohet një pagë minimale, siç po bën Kosova, siç po bën Greqia, siç po bën Serbia, siç po bën pothuajse të gjitha vendet. Kryeministri Sali Berisha thotë se është duke ndjekur me vëmendje dhe shpërndarjen e garancisë sovrane, pasi, siç thotë, ka informacione se ka selektime të kompanive që mund të kenë akses për marrjen e saj. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thotë se e vetmja mënyrë për të parë se sa thellë është futur virusi në familjet tona është testimi masiv. Sipas Bashës, pa testuar, pa gjurmuar, pa izoluar, pasojat do të jenë shumë të rënda. Basha akuzon Ramën se po fshihet pas një komiteti teknik me shpresë që njerëzit mos ta shohin se sa i papërgatitur është. Është përgjegjësi e qeverisë që të mbrojë shëndetin e njerëzve, të pajisë me mjetet e duhura ekipet mjekësore dhe të mbajë në këmbë ekonominë. Sulmet kundër opozitës nuk i fshehin dot dështimet e tij, thot Basha. Nga sot mbi 10.000 punonjës do të kenë në llogaritë e tyre pagat e luftës. Në lidhje me këtë, Drejtoria e Tatimeve ka raportuar një numër të lartë aplikimesh. Janë 36.419 biznese që kanë aplikuar pranë Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve për të marrë pagën e luftës për punonjësit e tyre. Numri total i punonjësve të këtyre sipërmarrjeve që kanë bërë kërkesë për mbështetje nga shteti shkon në 61.120, duke kaluar që javën e parë numrin e pagave që planifikoheshin të jepeshin nga buxheti për bizneset e vogla dhe të vetëpunësuarit. Sipas llogarive të aktit normativ të ndryshimeve në buxhet, numri total i punonjësve që do të përfitonin rrogën prej 26.000 lekësh ishte 60.421 individ, brenda të cilëve edhe ata që ishin deklaruar si ndihmës me pagë zero në biznesin familjar. Buxheti ka llogaritur që efekti financiar për dhënien e pagave të kishte një kosto prej 46 milion eurosh për 3 muaj. Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve bën me dije se deri më tani janë verifikuar aplikimet për 8.412 biznese dhe 14.348 punonjës, ndërsa për vetëm 75% prej tyre ose 6.273 ndërmarrje është miratuar ndihma financiare. Jo të gjitha kompanitë me xhiro vjetore deri në 14 milion lek mund të përfitojnë, por vetëm ato aktiviteti të cilave ndalohet për shkak të masave të emergjencës.
Duke nisur prej ditës së martë, 10.592 punonjës do të kenë në llogaritë e tyre pagat e luftës, ndërsa do të vazhdojë verifikimi për kompanitë e tjera që kanë aplikuar. Akti normativ detyron drejtorinë e tatimeve që të mbyllë këtë proces brenda 10 ditëve pasi është bërë aplikimi i çdo biznesi. Turizmi është një nga sektorët më të goditur nga pandemia dhe mbyllja e kufive. Përfaqësuesit e këtyre agjensive thonë se janë në punë vetëm për të anuluar apo edhe pezulluar prenotimet e bëra. Zyrat e agjensive turistike tashmë hapen vetëm për të pezulluar rezervimet e bëra deri më tani. Por nga fillimi i pandemisë së koronavirusit nuk ka më prenotime, ndërkohë që turoperatorët e shohin të errët edhe skenarin e muajve në vazhdim. Nëse do të ketë lëvizje, shpresojmë ndoshta nga korriku kushti, ato rezervime që ishin u anulluan plotësisht, ato që nuk janë anulluar janë në periudhë pritjeje. Me mbylljen e aktivitetit turistik, stafet janë pezulluar nga puna. Është një industri komplet e papunë, po 100.000 punonjës që punojnë në sektorin e turizmit. Këtu bëhet fjalë edhe për hotelet, këtu bëhet fjalë edhe për transportin e turizmit, transportin me autobus. Turoperatorët kërkojnë të jetë edhe turizmi pjesë e paketave lehtësuese nga qeveria. Financimi, subvencionimi i rrogave të punonjësve për periudhën që është pësuar humbja, ndihma financiare në formë grantesh dhe kredish me interesa të ulta për të rimëkëmbër sektorin. Sipas Këshillit Botëror të Turizmit, 75 milion vende pune në turizëm janë të rrezikuara në mbar botën për shkak të Covid-19, në të cilën 6.4 milion në Evropë. Gara ndërkombëtare për aeroportin e Vlorës është pezulluar, kjo për shkak të emergjencës së shkaktuar nga Covid-19. Shumë projekte, të cilat janë pjesë e investimeve publike, janë të ngrira për shkak të pasigurisë së shkaktuar. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka pezulluar tenderin ndërkombëtar për dhënien me koncesion të ndërtimit dhe operimit të aeroportit të Vlorës. Pezullimi i procedurës është bërë pas vendimit të Agjencisë së Prokurimit Publik për ndalimin dhe pezullimin e çdo procedure që nuk ka në fokus blerjet e emergjencës për shkak të pandemisë së Covid-19. Aktualisht çdo investim publik është pezulluar për shkak të pasigurisë që po jep situata shëndetësore dhe angazhimet që do t'i nevojiten buxhetit për të bërë paketa financiare në ndihmë të bizneseve dhe shtresave në nevojë. Oferta duhet të dorëzoheshin më 12 mars, por pas nisjes së masave të karantinimit dhe bllokimit të punës nga shumë agjenci, afati u shty 2 herë për në fund të muajit prill, ndërsa tashmë gjithë procedura do të varet nga zgjatja e pandemisë. Nëse procesi do të kishte shkuar sipas parashikimeve, ndërtimi i aeroportit të Vlorës do të niste më 31 maj për të përfunduar pas 2 vjetësh. Aeroporti mendohet të kushtoj 87 milion euro, të cilat sipas formulës së tenderit do të investohen nga kompania që do ta ndërtojë dhe më pas do të realizojë të ardhurat nga operimi i pistës, ndërsa buxheti i shtetit do të garantojë të ardhurat e saj për 10 vjet, nëse do të jenë më të ulta se 140 milion euro. Vendodhja e pistës është zgjedhur zona e Kërnis në Vlorë, 10 minuta larg aksit kombëtar Fier-Vlorë, ndërsa linjat e fluturimeve mendohet të ishin ultra low cost që të siguronin një fluks për rreth 600.000 pasagjerë në vit. Do të shohim tani informacionet që vijnë nga arena ndërkombëtare. Mbetet alarmante situata e pandemisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 1200 persona. Shifrat kanë ardhur në ulje në Europë, ndërsa në Britaninë e Madhe kryeministri Boris Johnson ka kaluar në terapi intensive. 55 vjeçari Boris Johnson u shtrua në spital të dielën në mbrëmje, por 24 orë më pas ka kaluar në trajtim intensiv. Njoftimi u dha nga zyra e shtypit e Downing Street, e cila njoftoi se gjendja e kryeministrit të Britanisë së Madhe është përkeqësuar. Detyrat e tij kur të jetë nevojshme do t'i kryejë sekretari i jashtëm Dominic Raab. Në Britaninë e Madhe regjistrohen mbi 600 viktima në 24 orë, ndërsa të infektuarit numërohen mbi 47.000. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë hyrë në javën më kritike të përballjes me koronavirusin. 1200 persona kanë humbur jetën në 24 orët e fundit, duke çuar totalin e vdekjeve në mbi 9600. Vendet më të prekura janë New Yorku, Michigani dhe Louisiana. Këtë të hënë Italia shënoi 636 të vdekur, duke çuar totalin e tyre në mbi 16500. Infektimet e reja janë afro 2000, shifra më e ulët e këtyre ditëve duke shënuar në total 132.000 të prekur. Në të gjithë Italinë, 87 mjek kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit. Spanja vijon të jetë në gjendje kritike pavarësisht një bilanci disi më të zbutur. Në 24 orë u shënuan 414 humbje jetësh dhe 3386 raste të reja. Situata e rëndë ka çuar në rritjen drastike të kërkesës për arkivole, të cilët ditët e fundit po prodhohen 10 fish më shumë
se në fillim të pandemisë. Mbreti suedis Carl Gustaf ju drejtua të dielën në mbrëmje popullit duke bërë apel për qëndrim në shtëpi. Të dielën u regjistruan 6.830 raste të reja dhe 401 persona humbën jetën. Por pavarësisht kësaj, kryeministri i vendit tha se beson në përgjegjësinë e secilit në mbajtjen e distancës, duke lënë të kuptohet se nuk do ta shpërsojë masat. Janë mbi 1.3 milion të prekur me koronavirus në të gjithë botën, teksa mbi 72.500 të tjerë kanë humbur jetën. Ndërsa në Kosovë janë shënuar ditën e djeshme 2 viktima nga koronavirusi, autoritetet apelojnë vetë izolimin si masën më të mirë të mbrojtjes. Një person rreth të 60-ave dhe një grua tjetër rreth të 70-ave kanë vdekur nga koronavirusi në klinikën infektive, duke dërguar në 3 numrin e përgjithshëm të vdekjeve nga ky virus në Kosovë. Sipas njoftimit të Ministrisë së Shëndetësisë, të dy vuanin nga diabeti dhe ishin pranuar në klinikën infektive në gjendje të rëndë shëndetësore. Ka reaguar kryeministri në detyrë Albin Kurti. Tani kemi 3 të vdekur gjithsej, pra nuk ka mbaruar asgjë. Në fakt, jemi në mes të betejës. Ndërkohë Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka kërkuar nga qytetarët vetëdisiplinë. Ka përmendur faktin se në Prevall dhe Brezovic po qëndrojnë grumbuj personazh duke mos respektuar distancën, për çfarë ka vlerësuar se është e rrezikshme për përhapjen e COVID-19. Derisa policia herët në mëngjes ka mbyllur sheshin e kryeqytetit për të mos lejuar qytetarët që të frekuentojnë atë. Gjithë qytetarët i respektojnë gjitha rregullat që i japin ekspertat, Instituti i Shëndetit Publik, Organizata Botërore e Shëndetësisë, gjitha institucionet e Kosovës është për të mirën e qytetarëve, për të mirën tonë. Masat për ndalim qarkullim vazhdojnë të jenë nga ora 17 deri në orën 6 të mëngjesit, deri në një vendim tjetër të qeverisë. Organizata botërore e shëndetësisë e mbështet përdorimin e gjerë të maskave nga ana e popullsisë si një formë kjo për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Zyrtarët e kësaj organizate bëjnë thirrje që qytetarët të furnizohen me maska artizanale. Organizata botërore e shëndetësisë mbështet përdorimin e maskave nga popullsia si një mënyrë efektive për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Referuar studimeve më të fundit rezulton se koronavirusi përhapi gjerësisht edhe përmes ajrit. COVID-19 mund të jetojë deri në 3 orë në grimcat e imta që qarkullojnë në ajër, çka rrezikon infektimin e personave që ecin pa maska në zonat ku kanë qarkulluar të prekurit nga ky virus. Zyrtarët e OBSH-s janë të mendimit se përdorimi i gjerë i maskave nga popullsia është i nevojshëm në këto kushte. Ata apelojnë për përdorimin e maskave artizanale apo të prodhuara në shtëpi, si zgjidhje në kushtet kur maskat profesionale mungojnë, dhe ato nevojiten më së shumti për të mos rrezikuar jetën e stafit mjekësor. Vende si Kina, por edhe rajoni italian i Lombardisë, vatra të pandemisë globale kanë të detyrueshëm përdorimin nga popullsia të maskave, çka ka rezultuar një mënyrë efektive në frenimin e përhapjes masive të koronavirusit. Edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, autoritetet kanë kërkuar përdorimin e maskave në masë të gjerë nga popullsia. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të kemi një tjetër takim në edicionin e orës 12.